dhe lalierin që ka lindur me këmish, kuptohet, dhe e duan të tërë, se nuk e duan vetëm ne, vim këtu dhe i dhurojnë pemë për fushat, po e duan dhe ata që i dhurojnë regullisht kandidatin më të lodhur, nuk e di si ndodh kjo, ma di këtë herë, i kanë gjetur një kandidat që duket sikur ka humbë fizarmonikën, mua kështu më duket. Shikoni për shembull kur thotë, do ju bëj transport, do ju bëj transport falas. Mua më duhet ta mam sikur thotë, po ma gjetë fizarmonikën, unë do ju bëj xhiro pa lek. Nëse të qeshim pak edhe ne të tjerët, mos qeshi vetëm Lali. Se vërtet kështu është ndarë kjo botë, po ta marrim atë të qeshur që Lali do ta mbajë gjithmonë për vete.